Në një konferencë të shkurtër me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka patur shumë lëvdata dhe aspekt kritika për qeverinë e Serbisë dhe shtetin serb, për të cilin tha se është një nga vendet më të avancuara në rrugën e europiane. Ajo shtoi se ne duam që Serbia të bashkohet Unionit dhe se oferta është e bazuar në besim, është premtim për paqe dhe prosperitet dhe është një shans i veçant. Ajo u kumtoj Serbet se ishte e bindur se ata do të kapnin këtë moment dhe theksoj se bashkimi e Europian doj që Sërbia të bëj hapin e radhës përshirë politikën e jashtme, sepse duham të mbështet e misishta ajo të Sërbia si shteta leatë. Kur e puna e ndërhyrja para ushtarake e trupave terroriste nga Serbia në Banjsk në veri të Kosovës, vonë ndaj ngjarjet e 24 shtatorit hezitoi t'i quante terroriste, duke thënë se ai ishte një sulm i dhunshëm. Ajo nuk e kritikoj serbin për mënyrën se si e ka trajtuar këtë rast dhe as nuk provoi të bëjë ndërlidhje mes shtetit serb dhe paramilitarve, që me armë të ushtrisë serbe provonin të vendosin kontroll në veriun e Kosovës. Presidenti e Komisionit e Europian tha se sulmi i dhunë i 24 shtatorit është krejtësisht i papranueshëm dhe gjithashtu kërkoj që sulmuesit të silën para drejtsis. Në fund të fjalimit të saj, vonderlajën doli të nevoja normalizimi të raporteve mes Kosovës dhe Sërbis dhe pohoj se është e rëndësishme që Sërbia duhet të pranoj statusin e asociacionit komunave me shumit sërbe, kurse Kosova duhet ta themeloj këtë asociacion. Ajo gjithashtu shtoj se dhe Serbia duhet filloj me implementimin e marveshjeve të arituara, pasi si pasaj, kjo është rruga e vetë me përpara, është rruga me e mirë për të ndërtuar të ardhmen, ku Serbia është pjesë e bashkimit e Europian. Në fund të konferences, fizikanës Gjermane të në transformuar në diplomate, ju kërkua një sjarim shtes për atë se qfar nënkupton kur thot se Serbia duhet filloj me zbatimin e marveshjeve. Duhet të zbatojt aneksi ohrit, tha jo, me një elaborim që vazhdoj duke konstatuar se dokumentat e Kosovës të njën nga Serbia dhe kjo shkon bashk me themelimin e asociacionit, që si pasaj do të shtroj rrugën për normalizimin e raporteve. Në fjalit e fundit të saj, vonderlajen për sëriti se kësh një parakushtit domozdoshëm për shtegun drejt e Europës.